Çdo vit ka interesim të madh për me qenë pjesëmarrës aty në biznes dhe për të funksionuar gjatë tregut dimror dhe veror dhe si vjet po shpresoj që ka shumë, nuk e di mend se është duke u formu komisioni që i vlerëson pastaj se cilat i kanë blerësuar kriteret, cilat jo mirë, po ka interesim shumë, po shpresoj që kemi me i zgjedh ato më të mira të cilat japin edhe vlerë asoj pjesë dhe biznesit dhe shërbime në sheshin Gjorgj Bosh. Saj përket planit artistik ne duhet bëjmë publik, për shkak se nuk mundemi me bu publik tash, për shkak se nuk i kemi të konfirmu me krejt datat ashtu si që kemi planifiku. Mirë po do janë dikun 15 net të mira festive që do të ketë bende ndryshme, të performanse ndryshme, që si do të mundohemi me inkuadrua dhe diçka për të rinjë, për fëmijë, që të dhe ata të kalojnë kohën e tyre, të kemi arsye pse me ardhë me fëmijë të gjithë aty, ndërsa do e bojmë publike prej fashës së ndërmarë sport marketing dhe prej komunës, drejtorisë, kulturës, edhe do ku do të njoftuan të gjithë për programin artistik.